morning everyone. Today at the English language we have a survey report about sports on page 89 on your books. So open your books and let's start to discuss about what surveys are. In this case we have to deal with a survey report about sports. So exercise 1 says, write down as many reports as you can, as many sports as you can in 1 minute. Compare with your partner. So here you have some examples of kinds of sports, different kinds of sports, hockey, horse riding, roller blending, baseball, and so on and so forth. Then on exercise 2 you have a survey report. But firstly, what is a survey report in Albanian language? A survey report in Albanian language means një pyetësor raportues rreth një teme të caktuar. Në rastin konkret, ne kemi një pyetësor ose raportues, pra që tregon sa përqind e njerëzve pëlqejnë një lloj sporti dhe sa jo. Tematika domethënë është rreth sporteve. You have here a study skill table. Reporting statistics. We use words or phrases such as 30%. Ne thot, pra, si shprehen statistikat e raportimit në gjuhën angleze. Ne përdorim fjalë ose fraza siç janë 30%, 30%, half of, gjysma ose 50%, most people, the majority, shumica e njerëzve ose shumica prej tyre, majority pra shumica ose janë sinonime. A few people, pak njerëz, 3 or 4 people, 3 ose 4. No one, 0%, pra askush 0%, and everyone 100%, dhe çdo kush, pra ose të gjithë 100%. To report statistics, të gjitha këto shprehje ne I përdorim për të raportuar statistika të ndryshme rreth një tematike të caktuar. Exercise 2 says, look at the pie charts, then read the survey report and choose the correct words. Shikoni pak. Tani, ne këtyre I themi grafik, por në anglisht këto quhen pie charts. Tabela në formë byreko, ose grafik në formë byreko. Pra, pse? Për vetë faktin që ndahen siç ndajmë ne byrekët në tepsi dhe quhen pie charts. Okay? Grafik thënë ndryshe. So you have here my classmates' favorite sport, sportet e preferuara të shokëve të klasës, and you have here the survey or the report statistics. Then you have what my classmates prefer, çfarë pëlqejnë shokët e klasës, çfarë preferojnë më së shumti, watching sports 30%, playing sports 70%. Then you have how often my classmates have played sport this week, sa shpesh shokët e klasës kanë luajtur sport këtë javë, once, vetëm një herë, 40%, 40%, twice, 2 herë, 30%, 30%, 3 times or more, 3 herë ose më shumë, pra gjatë javës 10%, and 0 times dhe 0 herë 20%, 20%. Then on the last one you have what adventure extreme sports my classmates have tried, cilat nga aventurat apo sportet ekstreme shokët e klasës kanë provuar. So you have here sailing, canoeing, rock climbing, whitewater rafting, all of them you know the meaning in Albanian. Then you have to read the survey report in sentences now. Pra, çfarë do shikoni tani? Do të shikoni raportimin e pyetësorit në formë fjalisht tani. Pra, këto të dhëna si janë formuluar dhe si janë ndërtuar në formën e një shkrimi. But you have also to choose the correct word from the two of the old words given in here. Por ju duhet gjithashtu të zgjidhni midis dy fjalëve të dhëna me të zeza. I will help you. Here you have the corrected words. So, let me read it for you. I asked 10 people in my class questions about sports. Kam pyetur 10 persona në klasën time pyetje rreth sportit. Here are the results of my survey. Këtu janë rezultatet e pyetësorit. The favorite sport of half of my classmates is football. Pra, sporti I preferuar I kujt?
I 50% ose thënë ndryshe gjysmës së shokëve të klasës është futbolli. 20% like basketball best and 30% prefer other sports. 20% pra 20% pëlqejnë basketballin më shumë dhe 30% preferojnë sportet të tjera. Most of my classmates prefer playing sports. Most, shumica, 70%. Like playing sports or prefer playing sports. Pëlqejnë pra të ose preferojnë të luajnë sporte. Only a few prefer watching it. Vetëm pak. So, how many? 30%, vetëm pak 30% preferojnë të shohin atë. My classmates like participating in sports. Shokët e mi të klasës pëlqejnë të marrin pjesë. Participating në shqip do të thotë të marrin pjesë. The majority of them have played sports this week. Shumica prej tyre, sepse I bie 40% të paktën një herë në javë kanë luajtur sporte, kështu që themi the majority, shumica e tyre kanë luajtur sporte këtë javë. Most of them have played once or twice. Shumica prej tyre kanë luajtur një herë ose dy herë, sepse përqindjet më të mëdha janë midis një herë dhe dy herë. Half of my classmates have tried adventure or extreme sports like sailing and canoeing. Shumica e shokëve të klasës kanë provuar aventura apo sporte ekstreme të tilla si të lundruarit dhe kanoe. No one has tried bungee jumping. Askush nuk e ka provuar pra të hedhurit nga lartësia, gjë që ju nuk e keni këtu sepse ajo është vetëm 0%, sorry. Më falni. Okay. Then, on exercise 3, you have to write a survey report about films by yourself. Okay? Pra do të shkruani ju një raportim pyetësor tani rreth filmave. Portfolio, e keni detyrë portofoli. Carry out your own class survey about favorite types of films. Tani thot mbani pra shënim ose bëni pyetësori në klasën tuaj thot rreth tipeve të preferuara të filmave. Use the questions 1 to 4, bëni pyetjet nga 1 shike 4, pyetjet që keni këtu. Group the answers in different pie charts, write your report 60 to 80 words. Grupojni thot përgjigjet e tua në grafik të ndryshëm në formë byreku pra, dhe më pas shkruani raportimin tuaj 60 deri në 80 fjalë. Në paragrafin e parë do të shkruani reason for the survey, arsyeën për këtë pyetësor, siç e kishit tek shembulli, I asked them people in my class questions about sports. Ju nuk do ta bëni questions about sport, por do thoni questions about films or types of films. Then, the results of the survey, më pas do të shkruani rreth rezultateve të pyetësorit, duke përdorur përqindjet dhe shprehjet e ndryshme si half of, the majority of, some of, a few of, very few of, and so on and so forth. The questions here. The first one, do you like going to the cinema, go to the theater, or watching films on TV and DVD at home? A pëlqen që të shkosh në kinema, në teatr, apo të shohësh filma në televizion, apo DVD në shtëpi? Pra, tre forma. Preferon të shkosh në kinema, preferon të shkosh në teatr, apo të shikosh filma. Dhe në rastin konkret, po të shkojmë dhe një herë këtu, juve do ta bëni. Pra, grafiku në mënyrë të tillë. Në vend të futbol do shkruani going to cinema, në vend të basketball do shkruani going to the theater, and the other parts staying at home watching films from a TV or a DVD. Pyetja e dytë, the second question, which kinds of films do you prefer? Cilat nga llojet e filmave preferoni? The third one, how often have you been to the cinema this month? Sa shpesh keni shkuar në kinema këtë muaj? Which types of adventure films do you like most? Cilat nga tipet e filmave aventurier pëlqeni më së shumti? Expeditions for Lost Civilizations, Jungle Adventure, Desert Adventure, Treasure Hunts, Disaster Films. Pra, cilat nga këto? Ekspedita rreth civilizimeve të humbura, aventurat e xhunglës, aventurat e shkretëtirës, gjetjen apo gjurmimin e thesarëve, apo filma që kanë të bëjnë me katastrofa. So, you have this as a homework for portfolio. Okay? Pra, keni këtë detyrë si detyrë portofoli. Së dyti,
Si temë të dytë kemi master trackers, so you have to read it by yourself. I will send you the audio in the group. You are going to listen it carefully, try to translate it, and then you should complete the exercises on page 91 in the book. Pra, do ta lexoni me vëmendje, do mundoni ta përktheni, do ta dëgjoni nga audio që do t'ju dërgoj unë, më pas duhet të plotësoni ushtrimet 2, 3 dhe 4 tek libri. This is all for today. See you next time. Goodbye.